Përshëndetje të gjithëve të ftuarve. Tani unë jam pak i emocionuar se me dalë kryeministri në derë, thonë sa është marrësi, po ai emocioni nuk ik. Edhe mendoj që para 20 viteve nuk ishim këtu ku jemi, por sot çdo gjë ka ndryshuar. Edhe jam shumë mirënjohës kryeministrit që erdhi, sepse kjo gjë të jep forcë dhe shpresë. Dhe kemi dhe halle e probleme që mund i qajmë me kryeministrin këtu të i kërkojmë, edhe besoj me projektin e ri që do vazhdojmë këtu këtë zonë mund ta ndryshojmë jashtëzakonisht shumë dhe do jetë një tjetër zonë. Mendoj dhe është dhe hyrja e Tiranës. Dhe herë shumë faleminderit gjithëve dhe shumë faleminderit kryeministër, faleminderit ministrës, Adës, shumë faleminderit gjithëve. I nderuar zoti kryeministër, të nderuar të ftuar, të dashur miq dhe partner, është një kënaqësi e veçantë që ju mirëpresim sot këtu në ambientet e Pajtoni Center, një hapësirë që për ne nuk është thjesht një ndërtesë, por një simbol i rrugëtimit tonë. Kemi nderin të kemi mes nesh kryeministrin e vendit zoti Edi Rama, ministren e Ekonomisë dhe Inovacionit zonjën Delina Ibrahimaj, si dhe drejtorin e përgjithshme të Agjencisë të Zhvillimit të Territorit zonjën Adelaida Roka. Prania juaj i jep këtij momenti një vlerë të veçantë. Sot jemi mbledhur jo vetëm për të prezantuar një projekt, por për të treguar një histori, një rrugëtim. Rrugëtimi i Pajtoni Group nuk ka qenë i lehtë apo i qetë, por ajo që na ka çuar përpara, përtej ambicies për të rritur, ka qenë një ide më e thjeshtë dhe më e fortë, që Shqipëria meriton më shumë, meriton më mirë, meriton një mënyrë tjetër jetese. Nga një kompani e vogël ndërtimi, sot jemi një grup i konsoliduar me mbi 20 kompani, që operojnë në sektor kyç të ekonomisë, nga zhvillimi rezidencial, qendra tregtare, deri tek industria prodhuese dhe logjistika. Por në thelb mbetemi ndërtues, jo vetëm të strukturave, por edhe të mundësive. Me mbi 200 punonjës dhe një rrjet prej më shumë se 55 kompanish nën kontraktore, kemi krijuar një komunitet prej rreth 1000 profesionistësh, që çdo ditë kontribuojnë në zhvillimin e këtij vendi. Me katër projekte të reja që po nisim, presim të angazhojmë mbi 150 kompani dhe më shumë se 1500 punonjës të rinj. Për ne kjo rritje nuk është thjesht një numër, por një përgjegjësi. Sot po prezantojmë një projekt i cili do të çojë përpara këtë vizion. Pajtoni Residence, epiqendra e re e Tiranës. Ky projekt nuk është thjesht një zhvillim i madh në numra. Me 220.000 metra katror ndërtim, ai është një ide për mënyrën se si mund të jetohet ndryshe në këtë qytet. I vendosur më njëherë pas Pajtoni Center, Pajtoni Residence përbëhet nga 12 objekte, që bashkojnë jetesën, biznesin dhe hapësirat rekreative në një ekosistem të vetëm. I projektuar nga studio prestigjioze RCR Architects, ky projekt sjell në Tiranë një standard që zakonisht e sheh në qytete botërore, të cilat ne i marrim si referencë. Projekti inkorporohet natyrshëm me kontekstin tonë. Në thelb të këtij projekti është një pyetje shumë e thjeshtë. Po sikur qyteti të ndërtohej rreth njeriut? Prandaj kemi menduar për hapësirat e gjelbra reale, jo vetëm dekorative, për mungesë trafiku në sipërfaqe, si edhe për siguri dhe qetësi për banorët. Ndoshta, elementi më i veçantë i projektit është një shëtitore rreth 1 kilometër e gjatë në katin e pestë. Ajo lidh të gjitha objektet në një hapësirë vetëm për njerëzit. Një vend ku mund të ecësh, të punosh, të jetosh, pa u ndjerë në mes të kaosit urban, por në të njëjtën kohë duke qenë fare pranë jetesës urbane. Pajtoni Residence nuk është thjesht një projekt ndërtimi, është një vizion për një mënyrë tjetër jetese në Shqipëri, të cilin dëshirojmë që ta çojmë përpara. Një përpjekje për të vendosur një standard jo vetëm të ndërtesave, por të përditshmërisë. Dhe në fund të ditës, kjo është ajo që ne duam të ndërtojmë. Hapësira ku njerëzit jetojnë, vende ku ata duan të bëhen pjesë, dhe këtë dua të theksoj se është edhe fal vizionit të Zotit Kryeministër. Ju falenderojmë që jeni me ne në këtë moment dhe ju ftojmë të bëheni pjesë e tij. Edhe një herë falenderojmë Zotin Kryeministër për prezencën e tij dhe për vizionin që përcjell. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Ky projekti në fakt ka qenë një sfidë më vete. Kur e kemi nisur gati 2 vite më përpara, më vjen një projekt nga investitori, i cili ishte i pamundur të realizohej. Dhe këmbëngulte me çdo kusht që drejtoresh nuk kushton asgjë, që t'i japësh një konformitet Bashkisë së Tiranës që unë të vijoj me disa objekte të vogla të paregulluara, realisht shëmtuara. Marrim sheshin e ndërtimit, i japim disa sugjerime për arkitekt dhe vazhdonte investitori, dhe pse kishte hyrë në marrëdhënie me arkitektët e huaj, vazhdonte të këmbëngulte që unë nuk do arrij dot kurrë ta bëj këtë. Tentonte pafund, dhe pse kishte vijuar, kishte komunikuar, kishte marrë dhe një bisedë dhe komunikim me kryeministrin, ishte në një dyzim shumë të madh. Në një dyzim për shumë arsye, pasi rruga më e lehtë, një projekt vërtet që nuk do kishte mundësi as ta realizonte dhe as ta shiste, i dukej shumë herë më i lehtë dhe më i kollajshëm se sa një projekt i cili na mblodhi të gjithëve sot këtu për t'i treguar atij dhe kujtdo që qëllimi i të gjithë ne është që të bëjmë gjëra që mbesin. Gjëra që qëndrojnë për brezat që vinë, por një herë shijohen dhe nga ata që investojnë. Rruga më e vështirë në dukje tregoi që ishte më e lehta dhe më e arrira kur unë dëgjova që më këmbëngulte pafund që të zbardhnim lejen dhe të regjistronim lejen e ndërtimit, pasi kishte mbi 150 kërkesa për të bërë shitje. Dhe duke qenë se donim të prezantonim platformën e re të apartamenteve dhe njësive tregtare që mund të shiten lehtësisht, bashkë me financime nga bankat. Në takimin tim të parë me bankat ka qenë dyshim i madh se si mund të investohej dhe të jepej kreditim nga bankat kur nuk ishte as pak garanci mënyra se si do të materializohej kreditimi bashkë me njësinë e cila do të ishte objekt blerje. Në këto kushte, ne krenarisht mund të themi sot përpara të gjithë investitorëve, kemi bërë pikërisht regjistrimin e lejeve të ndërtimit, tashmë fakt, dhe lejet e ndërtimit regjistrohen automatikisht nga subjekt nga agjencia e cila e lëshon dokumentin e lejes, i pandryshueshëm në organin e kadastrës, i cili vetëm përmbledh materialet e lejes ju të gjithë dispononi. Të gjithë katet, të gjithë njësi tregtare, të gjithë apartamentet që ju keni të shfaqura në lejen tuaj, bashkë me ambientet e përbashkëta të cilat kurrë nuk ishin regjistruar, që shumatoret e të cilave nëse do t'i përmblidhnim në kontratat që bëheshin më përpara, dilnin më shumë se metër katrorë që vetë lejet përmbanin, tashmë regjistrohen. Duke u regjistruar dhe duke marrë një vërtetim hipotekor, unë besoj se për çdo bank të nivelit të dytë do të jetë shumë e lehtë, do të jetë shumë e mundur që në fazat pararendëse, që në fazat që lëshohet dokumenti i lejes ndërtimore, ju të mund të merrni kredi, mund të bëni bankat partner në zhvillimin tuaj, si dhe mund të përmirësoni të gjithë kuadrin financiar, njëkohësisht dhe juridik për bërë të mundur zhvillimin që keni. Si që tha Landi në fillim, unë do doja të përmendja, ne jemi këtu jo vetëm për të sugjeruar, jemi këtu për të dëgjuar, jemi këtu për të përpunuar çdo informacion, kërkesë apo problematik që na ka ardhur nga biznesi dhe fakti që ne një pjesë të mirë të këtyre problematikave sot krenarisht themi që i kemi realizuar, nuk do të thotë që duam të ndalemi këtu. Duam të dëgjojmë akoma më shumë nga të gjithë ju për të qenë pranë ndërtimit, pranë këtij sektori i cili vërtet është shumë domethënës për ne, por njëkohësisht është jetik për shumë familje ku vetë Landi që jemi sot këtu, në total ka një grup prej rreth 1000 punonjësish, ku 200 i ka të punësuarit e tij dhe pjesa tjetër, ndërkohë në periudha të caktuara ka rreth 1500. Prandaj për ne është shumë e rëndësishme që jo vetëm të tregojmë se çfarë po bëjmë, por të dëgjojmë dhe nga ju ato që ne duhet të bëjmë për t'ju mundësuar dhe lehtësuar të gjithë aktivitetin. Faleminderit dhe faleminderit që jemi këtu sot. Përshëndetje të gjithëve, ndjes për zërin. Ne në fakt jemi së bashku me Ministrin e Ekonomisë edhe pjesë e një cikli takimesh me sipërmarrjet të cilat janë konsoliduar. Kanë një raport absolutisht shembullor me shtetin në aspektin e taksave, në aspektin e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Dhe sot kanë një bilanc rritje të qëndrueshme si ai që u prezantua pak më parë. Dhe nga ana tjetër erdhëm këtu për pikërisht si është rritur kompania, çfarë ka bërë kompania në vite dhe si sot në këtë kompani, si në shumë kompani të tjera, ka vende pune të cilat paguhen absolutisht njësoj si në Europë. Dhe natyrisht kur them në Europë, kam parasysh Europën fqinje, nuk kam parasysh Francën apo Gjermaninë, po patjetër kam parasysh Greqinë, kam parasysh Kroacinë, kam parasysh një sërë vendesh. Dhe nga ana tjetër, duke qenë se së bashku me ministren kemi dëshirë të flasim për se si gjithë ky realitet transformues edhe në sektorin e ndërtimit mbështet rritjen e vet tek ekonomia që rritet. E pamë të udhës që t'i kërkojmë themeluesit të kompanisë edhe prezantimin e projektit të ri. Dhe kështu bëjmë një diskutim dy anësh, nga njëra anë çfarë është bërë deri tani, dhe nga ana tjetër një projekt që është një ambicie e të ardhmes, edhe që është pasqyrë e një sektori të ndërtimit, i cili në Shqipëri sjell shumë të mira, por nga ana tjetër për fat keq, si çdo gjë në këtë vend që sulmohet kur shfaqet me sukses, që goditet kur shfaqet si ndryshim, që mbulohet me baltë kur shfaqet si një shenjë e të nesërmes, është një sektor që merr në mënyrë të vazhdueshme goditje, sulme, baltë dhe që lëndon një numër të madh protagonistësh të tij. As nuk e vë në diskutim që edhe në sektorin e ndërtimit, si në çdo sektor tjetër, ashtu sikundër në Shqipëri, si në çdo vend tjetër, përfshirë edhe vende që na bëjnë leksione neve, ka probleme dhe problemet këtu në Shqipëri patjetër që janë më të mprehta në disa raste se sa që janë në vende të tjera. As nuk e vë në diskutim që jo çdo gjë në sektorin e ndërtimit është e pastër, është e qartë si drita e diellit dhe është e çmuar si djersa e dhjetra mijëra njerëzve që i japin jetë këtij sektori. Por ama që këtë sukses evident të Shqipërisë, që këtë transformim të Shqipërisë që sektori i ndërtimit e bën të dukshëm, të prekshëm, menjëherë sapo dikush vjen në Shqipëri, ta fusim në kornizën e krimit, është diçka e neveritshme dhe e papranueshme. Ja ku është njëri nga ata që janë pas këtyre projekteve. E kanë të vështirë të tjerë që vinë na vizitojnë që të besojnë si ka mundësi që Shqipëria. Mund të bëjë ndërtime të tilla, po punë e madhe fort se e kanë vështirë. Ka shumë arsye pse Shqipëria mund të bëjë ndërtime të tilla dhe janë arsye lehtësisht të lexueshme nga të gjithë ata që duan t'i lexojnë ashtu siç janë. Është e pamundur për disa që ta pranojnë suksesin e Shqipërisë, po punë e madhe fort. Por ama është e pamundur për ne që të pranojmë që shumica dërrmuese e atyre që investojnë në ndërtim të futen në thesin e baltës për disa që mund të jenë patjetër ashtu siç thuhet, po jo për të gjitha. Dhe një, ja, dhe ka disa fakte të rëndësishme për t'u nënvizuar. Vetëm ky projekt, vetëm nga ky projekt, ende pa filluar puna. Bashkia e Tiranës ka marrë 14 milion euro taks vetëm nga ky projekt. 14 milion euro janë një shumë e konsiderueshme. Ndërkohë që në këtë projekt, nga ky projekt, kur të bëhet realitet, qyteti do fitoj, komuniteti do fitoj çerdhen, do fitoj kopshtin, dhe ndërkohë, Bashkia e Tiranës mund të fitoj edhe një shkollë, sepse angazhimi i investitorit në këtë rast është që të ndërtojë dhe shkollën në momentin që do t'i jepet trualli për ta ndërtuar. Dhe në këto 14 milion euro janë edhe pjesa që shkon tek 3% për strehimin. Pra, kush investon në këto projekte, natyrisht investon për një vlerë të shtuar, nuk diskutohet. Pa diskutim që këto apartamente nuk i blen dot asnjë i varfër dhe asnjë njeri që thjesht jeton me një pagë të ulët apo mesatare. Por ama, nga ndërtimi i këtyre apartamenteve, Bashkia e Tiranës dhe bashkitë që ndërtojnë të tilla marrin një taks që është 3% vetëm për fondin e strehimit, për të ndërtuar dhe për të investuar në skema të strehimit social dhe të strehimit të përballueshëm. Pra këto ndërtime kontribuojnë edhe për strehimin e përballueshëm. Pa u futur në të thella, dua të them që në ndërkohë për gjithë ata që lehin në çdo gjuhë që lehin, nga shqipja deri në anglisht edhe në gjuhë të tjera, dhe që menjëherë nxitojnë ta kornizojnë këtë transformim të Shqipërisë dhe Tiranës si transformimin e krimit. Sot që flasim, ky projekt ka 350 apartamente të porositura nga vetëm diaspora shqiptare dhe që janë të porositura dhe nuk paguhen me cash, që të jemi shumë qartë, po paguhen me bankë. Paguhen me bankë. Dhe 350 apartamente janë 1/4 e apartamenteve që do të ketë gjithë ky kompleks i madh. Dhe sot janë të porositura dhe të kontraktuara. Prandaj është shumë e rëndësishme që në një moment të caktuar, herë pas here, njerëzit të informohen. Dhe kjo është dhe arsyeja pse ne po përpiqemi që t'ju tregojmë duke vajtur vetë atyre që duan të informohen se çfarë është realiteti i një zinxhiri gjithnjë e më të gjatë hallkash të një ekonomie që rritet. Që rritet dhe rritet në mënyrë të qëndrueshme. Ndryshe nga çfarë thuhet në ato tenxheret mediatike që nuk guxon njeriu të hapi kapakun se i vjen vlaga e llumit që zien aty brenda. Ndryshe nga çfarë thuhet nga të gjithë ata që nuk duan t'ia falin Shqipërisë suksesin, apo nuk duan t'ia falin qeverisë suksesin. Problem i madh shumë, por ama këtu nuk flas për qeverinë, këtu flas për njerëzit që i përkushtohen punës ditë natë, që nuk merren me llafe rrugësh, por që ndërtojnë realitete të reja në mënyrë të vazhdueshme. Sa kompani kishte grupi këtu? Hë? Kompani. Domethënë një grup, një sipërmarrje e nisur si një ndërmarrje e vogël ndërtimi, sot është një holding me 20 kompani. Dhe këto kompani i ka krijuar puna, nuk i ka krijuar krimi. Këto kompani i ka krijuar një histori e tërë përpjekjesh e shumë e shumë njerëzve që janë shtuar rrugës. Dhe këtu sot që nga ftuar edhe disa të tjerë. Ja kush aty, demokrati pa epur Ram Geci. E ka ngritur atë Interkontinentalin deri në qiell. Tashi çfarë lidhje ka Ram Geci me krimin? Ditë e natë duke ndërtuar Ram Gecin mund ta mund ta kritikosh dhe ta përqeshësh për faktin që nuk i ndahet shpirti nga ajo parti. Pra ajo është kulla një. Kulla më e lartë e Tiranës sot. Ç'lidhje ka me këto? Dhe është e gjitha hotel. Një investim që do t'i duhet do t'i duhet vite të kthehet, po do të jetë fati i fëmijëve të Ram Gecit edhe i familjes dhe i nipave i mbesave. Ja ku është tjetri këtu. Ç'lidhje ka një kompani që eksporton në gjithë rajonin edhe që rritet në mënyrë të vazhdueshme me dinjitet, siç është kompania Brunes, ç'lidhje ka me krimin, me edhe Geronti ndërton. Patjetër, ça ka këtu? Ja ku është edhe i paepuri tjetër atje, demokrat tjetër, se këta demokratët me ne punojnë, me, me ata protestojnë, i kanë në rregull, i kanë të dyja. Këta janë rehat. Këtyre, këtyre ju, ju del edhe të argëtohen me Molotov, edhe të ndërtojnë edhe të fitojnë. Ja ku është ai tjetri atje? Tirons Dem Babaden. Ja ku është atje? Me prona në Tiranë. Dem Babaden, gjithë jetën ndërtues demokrat tjetër, Avenir Kika, gjithë demokrat, gjithë. Tashi pse vinë këtu? Po vinë këtu se këtu bëjmë punë, si mos vinë? Ça lidhje ka Aveniri me që ka ndërtuar gjithë ato apartamente për njerëzit? Edhe në të gjitha këto apartamente jetojnë njerëz, nuk jetojnë pastrues parash. Gjithë kjo rrit ekonominë. Si e kemi filluar me 300-400 milion euro investime të huaja dhe sot jemi mbi 1.5 miliard. Në vit, në vit. Mbi 1.5 miliard në vit investime të huaja. Si na erdhi dita që të huajt të vinë dhe të blejnë këtu në Shqipëri dhe do blejnë edhe më shumë nga këto apartamente, edhe nga këto ndërtime që bëhen, sepse këto ndërtime krijojnë energji pozitive, krijojnë besim, krijojnë atraksion, nuk janë thjesht fjetore për të futur kokën. Dhe natyrisht që ne jemi në këtë rrugë të përfshirjes në një botë tjetër, në një botë të integruar. Integrimi nuk është thjesht që ne do bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian dhe këtu s'do vi njeri. Integrimi është që këtu, si kudo, do blejnë shtëpi, do hapin biznese, do jetojnë, do çojnë fëmijët nëpër shkolla, edhe ata që vinë nga vendet tjera. Dhe këto ndërtime janë një provë e ambicies që ka Shqipëria dhe e fuqisë që ka Shqipëria për të realizuar ambiciet e veta. Nuk janë skena krimi këto. Këto janë prova të një transformimi të madh. Si u rrit prodhimi i përgjithshëm kombëtar i Shqipërisë, ishte nën 10 miliard euro kur ne morëm detyrën, sot është 27 miliard. Dhe në ndërkohë, të ardhurat për frymë ishin më pak se 3000 euro. Sot janë mbi 11.000 dhe do vazhdojnë të rriten. Lloj-lloj teorish, lloj-lloj maskaresh që në fund të ditës nuk e kanë me asnjë, po e kanë me mungesën e kapacitetit për t'ia pranuar Shqipërisë suksesin, duke qenë shqiptar vetë. Mund të thuash për qeverinë çfarë të duash, mund mos jesh dakord dhe ta kritikosh, e ta luftosh, e ta sa të duash. Unë s'jam dakord me Ramgesin për opinionet politike që ka. S'jam dakord, nuk heq dorë, është i vendosur. Por ama si mos t'ja pranoj suksesin, mos t'i heq kapelen kur shoh punën që bën. Kjo është e pamundur. Dhe po ja kaloj fjalën ministres, natyrisht duke mirëpritur çdo gjë që ju keni për të thënë, edhe duke falenderuar edhe mikpritësin ton për këtë mundësi që na dha. Por përpara se sa t'ja kaloj fjalën ministres, duhet të them që e gjithë kjo që ndodh edhe në sektorin e ndërtimit, ne na jep krah për të shkuar më shpejt përpara në rrugën e anëtarësimit, për të bërë më shpejt anëtarë të Bashkimit Evropian. Sepse anëtarësimi në Bashkimin Evropian nuk është një certifikat formale, po është një proces transformimi. Dhe të gjitha ato hapa që ne, Komisioni Evropian, na i certifikon, nuk janë letra, janë transformimi në realitetin këtu. Prandaj ata që flasin sot për një Shqipëri të kapur për fytin nga korrupsioni, në fakt, janë të kapur në fytin e tyre nga mlefi ndaj suksesit. Suksesit të zotërisë këtu, suksesit të të gjithë atyre këtu që bëjnë sukses në atë rrugën e tyre, sepse e kanë të pamundur ta gjejnë fuqinë për t'ja pranuar dhe për t'ja falur tjetrit suksesin. Ata që flasin për. Korrupsionin që na qenka rritur, duhet në fakt t'ju dëgjojnë juve. Se nuk mundet dot të rritet korrupsioni kur ti paguan 14 milion euro taksë. Në ndërkohë që kur korrupsioni ishte më i lartë, ti paguaje shumë më pak taksë. Sepse përqindjen e taksës e kanë në dorë ata që qeverisin, ata që janë edhe promotor ose janë edhe kundërshtarët e korrupsionit. Po 14 milion euro taksë me korrupsion nuk shkon. Nuk shkojnë të dyja bashkë. Nëse rriten të ardhurat, të ardhurat nuk rriten nga shiu, të ardhurat rriten nga taksat. Dhe nëse arka e shtetit ka më shumë të ardhura, dhe ne kemi shumë më shumë të ardhura, atëherë do të thotë që ka më pak korrupsion. Dhe të gjithë ndërtuesit që kapërcejnë pragun për të marrë këto leje, mund ta dëshmojnë që luftën me ne e kanë për cilësinë e projekteve dhe prandaj janë edhe rastet për të cilat flitet, se ndryshe për çfarë do diskutonim dhe si do ta pretendonim që korrupsionin po e ulim, nëse nuk do kishte shembuj edhe të kësaj natyre. Pra, edhe shembuj pozitiv të ndërtimit, të transformimit, të rritjes së ekonomisë, të rritjes pagave, të rritjes pensioneve, të rritjes së të ardhurave në buxhetin e shtetit dhe shembujt negativ që ekspozohen në luftën kundër korrupsionit janë dy anët e të njëjtës medalje, që këtu ka më shumë ekonomi dhe ka më pak korrupsion. Faleminderit kryeministër, shumë faleminderit për mikpritjen sot. Unë shumë pak do shtoj se pjesa më e madhe e gjërave u tha, po do ta filloj duke thënë që për ne rritja ekonomike nuk është objektiv në vetvete. Objektivi që ne kemi është rritja e mirëqenieve të qytetarëve. Dhe sektori i ndërtimit në tërësi është një sektor i cili në 10 vitet e fundit ka pasur një peshë në ekonominë shqiptare rreth bashkë me sektorin e real estate-it, i cili ka ardhur në rritje rreth 17%. Pra 17% e të ardhurave e 27 miliardë që gjenerohet euro që gjenerohet në ekonominë shqiptare vjen nga sektori i ndërtimit, i cili është një sektor në vetvete, një industri në vetvete, por edhe është treguesi kryesor i ecurisë investimeve në vend, pasi është pjesë përbërëse e çdo investimi në turizëm, e çdo investimi në manufakturë, në prodhim, në çdo element të ekonomisë shqiptare. Ndaj është i rëndësishëm dhe ndaj është i rëndësishëm që ky sektor të vazhdojë të mbështetet, pasi ne në 10 vitet e fundit kemi pasur një rritje ekonomike stabil, gjithmonë në rritje përveç vitit 2020. Stabilitet të rritjes ekonomike të vazhdojmë ta mbajmë, duke pasur një sektor i cili ka projekte në zhvillim, projekte të cilat do të kenë një kontribut. Kryeministri e tha vetëm pa filluar projekti 14 milion euro në taksat lokale, po ndërkohë me zhvillimin e projektit do të paguhen taksa për ndërtimin, do të paguhen taksa për gjithë shërbimet që do të fillojnë të ofrojnë biznese të ndryshme që do të lulëzojnë në këtë kompleks, pra garanton një vijim të rritjes, një vijim të investimeve. Dhe ajo që siç thash, ne na intereson, nuk është vetëm rritja e një biznesi në vetvete, nuk është vetëm rritja e një sektori në vetvete, po është kontributi që ai sektor jep në të gjitha hallkat e tjera të ekonomisë dhe mbi të gjitha kontributi që ai sektor jep në rritjen e pagave. Sot jemi në këtë biznes i cili ka 200 të punësuar, i cili ka 50 nën kontraktor dhe brenda vitit me fillimin e punimeve të punësuarit do të arrijnë në 1000. Dhe ndërkohë kur të jenë ndezur gjithë motorët, parashikimi është që të punësuarit të arrijnë deri në 2500. Paga minimale që paguhet në këtë biznes është 900 euro, paga mesatare është 1750 euro dhe paga maksimale është 3600 euro. Janë paga të cilat janë ndjeshëm mbi mesataren e pagave, pra paga minimale këtu është mbi mesataren e pagave në të gjithë ekonominë shqiptare. E ndërsa në krahasim me sektorin e ndërtimit në vetvete, këto paga janë gati dyfish të mesatares së sektorit ndërtimit. Sigurisht që e them këtë për të thënë që ka ende shumë vend për formalizim të pagave në këtë sektor, sepse duke qenë në lulëzim, duke qenë me rritje të vazhdueshme, duhet edhe që të punësuarit të vazhdojnë të rriten. Por këtu ku jemi sot dhe projekte të cilat kanë këtë standard të zhvillimit urban, projekte të cilat pa diskutim që na afrojnë me atë vizionin që neve kemi për integrimin në Bashkimin Evropian, janë shembuj suksesi dhe janë shembuj që duhet ndjekur nga të gjithë pjesa tjetër e sektorëve. Mirëqenia e të punësuarve është në qendër të politikave tona, pasi pa diskutim pagat më të larta japin një kontribut në kontribute më të larta, të cilat mund të na lejojnë që të japin dhe pensione më të larta. Pra, e gjithë ekonomia është një zinxhir i lidhur i të gjithë elementëve që e përbëjnë atë, dhe kur flasim për zhvillim të sektorit ndërtimit, flasim për zhvillim të Shqipërisë, flasim për zhvillim dhe rritje të mirëqenies së çdo qytetari. Shumë faleminderit. Kush e do fjalën? Ra, do një të pyet një gjë. Kush e do fjalën? Po diçka. Po jepja pak demokratit. Ai është demokrati butë. Rama është demokrati ashpër. Në emër të ndërtuesve të Tiranës, si kryetar i radhës që jam, ju falenderojmë në radhë parë për fjalët e mira për industrinë tonë, dhe e dyta dhe për fjalët e mira për Landin, që është nga çunat e ri më të mirë që ka shoqata e Tiranës. Ne kemi fillu karrierën dhe industria ndërtimit realisht është rritur me juve, zoti kryeministër. Unë vetë kam fillu ndërtimin ditën që ju jeni zgjedh kryetar bashkie. Keni firmos leje për neve të gjithë, pa na njoft fare, tani njihemi po. Pa na njoft fare dhe unë kam punu me një leje që ma dhatë atëherë gati 150.000 metra katror, kam punu 15 vjet. Dhe ju keni ardhur vetëm mbasi u bë problemi i rrogave minimale që e keni pa kantieri. Por unë jam, them të drejtën, i lej vetes time dhe gjithë familjes time një vepër, sepse sot në projektin e ri që unë prapë e kam, edhe atëherë më dukej absurde pse unë do shkoj te bashkia të marr një firmë të huaj që të punoj. Edhe unë si shkova te bashkia, si njeri që isha specializuar në Itali, zgjodha një firmë italiane, Atena Studio. Sot në atë kompleks që quhet kompleksi Kika 2, se janë bërë shumë, unë në te emailet e mia kërkesat për strehim dhe për apartamente nuk vinë më nga shqiptarët. Vinë vetëm nga gjerman dhe nga italian kryesisht, shumë italian, sepse e quajnë një copë Italie në Tiranë. Këto janë merita e atij njeriu që është aty dhe kush ja mohon, ja mohon vetes vetë në radhë parë. Për sa i përket industrinë ndërtimit, ajo që tha zonja sot ka kapur 17%, që është si industri ndërtimi e para në Europë në prodhimin e përgjithshëm bruto, punësojmë direkt 50.000 që dikur para 20 vjetëve kur kemi filluar ndërtimin e ishim fshatar, sot janë familje të mesme dhe punësojmë indirekt 250, 1 me 5 e kemi raportin e punësimit indirekt, 250.000 familje. Pra sot në Shqipëri, nëse ka 33% nga 750.000 familje të shtresë mesme, ajo është nga industria e ndërtimit, të cilët ky popull në një farë mënyre duhet t'ja di. E tha bukur kryeministri Rama, e Aveniri, e Agroni këtu, e gjithë neve, na doli shpirti, të gjithë e kemi bërë një ose dy operacione gjatë gjithë kësaj periudhe, ama kemi arritur që të lejmë diçka mbrapa. E tha shumë bukur kryeministri që Ramës do janë gëzojnë nipat. Edhe neve nipat do na e gëzojnë, se neve kështu do vazhdojmë, duke punu me bukë me djathë dhe kështu, se kjo është jeta jonë, kështu jemi mësu dhe në komunizëm, po s'ka rëndësi. Ju falenderojmë dhe një herë për gjithçka që keni bërë për neve dhe lanë suksese. Avenir tani kështu, kështu erdhi u rrotullu bota. Ju me bukë me djathë, pasanikët në selitë, kjo është. Po, përtej kësaj, ajo që unë shoh, unë ajo që unë mendoj që është e rëndësishme është që edhe ju duhet të ndjeni pak më shumë me forcën e fakteve, ti the disa fakte këtu, se flasin shumë ata që nuk i kanë thënë punës mirëmëngjes, ose ata që kur, kur i është dhënë mundësia me bëj punë, e kanë bë mrapsh, por uh, harrojnë, harrojnë që ekzaktësisht siç e the, është një zinxhir i tërë familjesh që ushqehen nga industria e ndërtimit dhe jo thjesht ata që janë në kantier, po të gjithë ata që janë në zinxhirin e industrisë, që prodhojnë, që shesin, që kontraktohen për gjithë ato lloj mallrash që ka një ngrehinë, se s'është vetëm hekur edhe beton. Dhe dhe përbaltja e jashtëzakonshme që i bëhet kësaj industrie për të përbaltur Shqipërinë në fakt. Ca që bëjnë si si investigator kur ekspozojnë në nëpër ekrane pamjet e Tiranës që është një qytet evropian, kur e shikon ato pamje, i mbulojnë me llumin e, e fantazive të, të akuzave, ja ku pastrohen paratë e Europës. Pastrokan në Shqipëri, në Tiranë, paratë e Europës. Ndërkohë që që edhe një herë përsëris. Apartamentet janë qartësisht të lexueshme në gjithë transaksionet e shitjes e të blerjes. Para e dyta, është shumë e rëndësishme që njerëzit ta dëgjojnë edhe atë që the, që sa janë të huajt që po blejnë, sa janë shqiptarët jashtë që po blejnë. Natyrisht një pjesë e tyre blejnë për të bërë një investim, jo se blejnë edhe kthehen menjëherë sa po blejnë, po blejnë për të bërë një investim. Dhe shoqata juaj, shoqatat tuaja duhet t'i vëmë përpara përgjegjësisë këto lloj burimesh që vetëm përbaltin, sepse në fund të ditës këto trëmbin njerëzit, trëmbin blerësit. Dhe nga ana tjetër, nëse Organet e drejtësisë bën punën e tyre për të për të vënë në sekuestro një një ndërtim apo një kantier, sepse ju figuron i lidhur me kanalet e pastrimit të parasë, kjo nuk ka pse tremb gjithë dynjanë edhe shqetëson gjithë industrinë, sepse industria nuk është e ndërtuar mbi ato lloj kanalesh. Dhe ky është fakt. Dhe është shumë e rëndësishme që faktet të ekspozohen, sepse këtu problemi më i madh është që nga mëngjesi deri në darkë nuk guxon njeriu të hapi një pasqyrë për të marrë vesh se çfarë po ndodh, se do bombardohet me me gënjeshtra dhe me me baltë me helm. Dhe prandaj përpjekja për të ekspozuar faktet duhet bëhet duhet të jetë më e madhe. Dhe këto janë fakte. Këto ky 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 projekt është fakt, nuk është opinion. Edhe zotëria këtu është real, nuk është fantazëm. Dhe gjithë aktiviteti i kësaj kompanie dhe i shumë kompanive të tjera është aktivitet real, se nga këto kompani Rritet ekonomia, nuk rritet nga shiu. Faleminderit zoti kryeministër për vlerësimin. Faleminderit Landit që na ka ftuar këtu. Landi është një djalë super punëtor, e ka pasion punën. Për rastin që ju folët, unë kam pasur rast jo më shumë se para 3-4 ditësh, më marrin nga Italia në telefon dhe më thonë si ka mundësi që në Shqipëri shumë ka ardhur keq. Ky person që mori punon drejtor komercial në një nga fabrikat më të mira në Itali, ka bler apartamente në përballë portit në Orikum ku ne po ndërtojmë. I thash, nuk e kam parë emisionin, po më vjen shumë keq, i thash, do ta shoh edhe, po një gjë të kesh i sigurt, i thash që për çfarë po flet, ne nuk jemi nga ata persona, sepse ti më njeh të paktën kemi 20 vjet raport pune bashkë që e di se kush jemi. E pash emisionin, më ka shumë keq, realisht për çfarë pash për ata gazetarë ekonomik që flasin, sepse ata nuk, okej, flasin keq për qeverinë, qeveria sot është, nesër është një tjetër, apo për ju zoti Rama, po problemi është që ata flasin shumë keq për Shqipërinë. Kjo është një gjë që ne nuk mund të na hidhet balt, unë s'du të flas për veten time, të tregojmë veprat se kush jam. Është shumë e rëndë për ne si biznes. Unë ju ftoj një ditë publikisht, ju më keni ardhur para 11 vjetësh në fabrikë të Dekolli, unë aty kisha investuar 10 milion euro, të uroj të vish një ditë ta shohësh, kemi investuar mbi 50 milion euro, dhe u them këtyre gazetarëve ekonomik, i ftoj dhe ata të vinë të shohin, dhe nuk mund të na hedhin balt në këtë lloj forme. Ju falenderoj shumë për vlerësimin. Kjo nuk është balt, thash, jo vetëm për ju, për qeverinë, për ne si biznesmen, por kjo është për Shqipërinë. Nëse ju falenderoj shumë për vlerësimin. Tani, se të keqardhjet shpreh edhe për mua, po nëse ka një adresë ku këto lloj baltrash nuk bëjnë asnjë efekt, është adresa ime. Me mua ta kenë, nuk ka asnjë problem. Unë nuk afektohem fare nga këto, se po të afektohesh nga këto, s'do isha akoma këtu duke u marrë me këto. Por këtu çështja është tjetër. Dhe prandaj them, unë nuk pretendoj që ata të cilët i kanë mos dakordësi apo kundërshti apo nuk më shohin dot mua me sy të vlerësojnë çfarë do qoftë. Jo, mos ta vlerësojnë fare. Asgjë. Por kur flasin në gjuhë të huaj dhe bëjnë përgjithësime negative, nuk e kuptojnë ata se çfarë do të thotë të japësh 700 paga në muaj dhe t'i japësh çdo muaj dhe t'i rrisësh dhe të vazhdosh t'i japësh. Se nga vijnë ato? Nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë se çfarë do të thotë të ndërtosh një kompani, të rrisësh një kompani e tjerë e tjerë. Dhe prandaj në fund të ditës e gjithë kjo përpjekje është ajo që po na çon më afër një ëndrre shumë të madhe të të gjithëve që është Bashkimi Evropian dhe t'i vesh atyre atje. Për ata për ça, po për ça e bëjnë ata atë? Atyre ju duhet ta mbushin, të mbushin 2 orë televizor. Ça po i duhet atyre se ça është e vërtetë e ça s'është e vërtetë? Ça po i duhet atyre? E duhet të mbush 2 orë televizor. Hajde, kap dy shqipo atje që ju duket sikur ju rritet vlera kur flasin dhe intervistohen nga gazetarë të huaj, edhe fut e bjerë Shqipërisë. Se ma thonë vazhdimisht ata andej. Po mirë, mo, si ka mundësi, mo, ça jeni ju? Ore ka pasur gati luftë civile në Maqedoni, kur ishte Maqedonia akoma. Ore nuk shkonte, nuk shkonin kundërshtarët e qeverisë nga Shkupi, të shkonin në Bruksel dhe të ulnin e të ngrinin Maqedoninë si një vend për t'u dënuar. Por nuk e bënin. Mor ka pasur në Mal të Zi gati konflikt civil, se ata janë gjysma këtej e gjysma andej. Mor nuk shkonin në Bruksel. të ulnin e të ngrinin njëri-tjetrin dhe të kërkonin nga Brukseli ose nga kanceleritë e huaja të dënonin Malin e Zi. Po nuk e bën. More Bullgaria edhe sot e gjithë ditën nuk gjen rahat. Bullgaria sot e gjithë ditën nuk gjen rahat. Është në Bashkimin Evropian disa vjet u bë tani, nuk gjen rahat nga lufta e brendshme, mezi bëjnë qeveri, pesë palë zgjedhje në vit. Nuk shkojnë në Bruksel të thonë dënoni Bullgarinë, more. Po ça është ky tmerr? Po ça është kjo histori? Po pse ma atje fitohet beteja politike? Po kanë kaq vite që e bëjnë. Po fitohet beteja politike duke i furnizuar mediat e huaja me baltë. Fitohet beteja politike këtu, por nuk fitohet. Nuk fitohet. Nuk fitohet beteja politike këtu duke paguar gazetar e duke paguar portale jashtë për të nxjerrë baltë nga Shqipëria. Nuk e di, domethënë është diçka e pabesueshme. Dhe kur sot që jemi kaq afër një momenti historik, sot që për herë të parë fati po i buzëqesh shqiptarëve, për herë të parë në histori. Buzëqeshja e fatit për një vend vogël është që të gjithë të mëdhenjtë ta respektojnë dhe ta vlerësojnë. Dhe të mëdhenjtë që na duhet ne i kemi sot 100% me vete si kemi pas kurrë. Është një moment historik politik i Europës ku duam të njëjtën gjë, ne dhe ata. Sot na respektojnë, na vlerësojnë. Kjo është historike, është për gjenerata të tëra. Çfarë rëndësie ka partia këtu? Çfarë rëndësie ka partia? Prandaj faktet janë të rëndësishme gjithsesi. Faktet janë të rëndësishme gjithsesi. Dhe për faktet e sipërmarrjes ne nuk kemi folur mjaftueshëm, kemi folur shumë pak. Sipërmarrja vetë ka folur shumë pak për faktet e veta, se në fund ditës ju puna juaj nuk është të flisni, është punoni, por duhet folur më shumë. Nuk mundet dot të kryqëzohet një industri e tërë e të vjen gjithë në një thes edhe hajde se këta janë gjithë pastrojnë para. Ç'është kjo pastrojnë para? Si u pastrogan parat kështu me tonelata? Janë dhënë 1.5 milion metra katror leje. Po shyqyr. Shyqyr janë dhënë. Qa do me thënë kjo? Po pse budallej janë njerëzit që vikan, merkan leje dhe fillokan ndërtim në hava kot? Po do ndërtojnë sepse shesin. Dhe shesin me bank. Dhe investojnë me bank. Marrin kredit nga banka. Si që e ka kjo? Nuk e di. Domethënë është e pabesueshme kjo pjesë. S'ke pse shkon fare shtrihesh tek ekonomia, se ekonomia është e të gjithëve dhe mbështet të gjithë. Meru se si mund të bëhet më mirë, meru se si pengohet nga një gjë nga një tjetër. Kujt i tregojnë dhe? Kush e do fjalën? Po, ja. Agron Zala, kompania E88, pjesë natyrisht e shoqatës ndërtimit dhe antar bordi. Ju falenderoj shumë, zoti kryeministër, për këtë prezantim që bët të këtij projekti, që do thoja i kalon për masat e rajonit. Dhe unë si kompani jam dhe pjesëtari i këtij projekti që ju sapo e prezantuat, jam pjesë e këtij projekti dhe falenderoj njëkohësisht shoqërinë Pajtoni për gjithë udhëtimin e saj që ka bërë dhe deri arritjen e sotme, sepse është një, me të vërtetë meriton një respekt, si disa të tjerë ndërtues apo një pjesë e ndërtuesve që me këto arritje të mëdha. Për sa i përket pastaj doja të thoj që historia e jonë si ndërtuesa vërtet ka kaluar një kalvar të stërmundimshëm, të lodhshëm që kemi arritur deri këtu, me thënë të vërtetën. Dhe vështirësitë tona dihen që janë të shumta, që ke marrja e lejes ndërtimit, pagesat e taksat e të gjitha këto punësimet dhe më the thash pra ky kalvar i gjatë dhe gjithsesi jemi të kënaqur që kemi arrit në periudhën tuaj edhe të lulëzojmë më tepër, të të vazhdojmë me këto projekte zhvillimore dhe do të thoja tjetër pastaj që jemi nga bizneset, për mos më thonë të vetmit, po nga pjesa e bizneseve që mbulojmë 17% të ekonomisë shqiptare dhe nuk është pak, që të gjitha transaksionet, të gjitha lëvizjet i bëjmë nëpërmjet bankave. Absolutisht në shoqatën e ndërtimit nuk mund të marrim një rast veçantë apo të shkëputur që mundet të ketë vend për diskutime apo për hetime, por shumica e biznesit të ndërtimit funksionon korrekt, absolutisht dhe çdo gjë lëvizet nëpërmjet sektorit bankar, me kredira, me taksa, me paga dhe çdo gjë tjetër nëpërmjet bankave. Pra është një sektor që meriton respekt dhe ju falenderoj dhe do me thënë jam mirënjohës që flisnin me superlativa për këtë sektor. Ju faleminderit dhe kjo ishte. Ne kemi gjithmonë shqetësimin e cilësisë. Ne nuk imponojmë arkitektët e huaj, por ne sugjerojmë një numër arkitektësh dhe të gjithë ata, fatmirësisht, që kanë kaluar nga eksperienca arkitektëve të huaj, e kanë kuptuar vlerën e kësaj pune. Sepse është këto godina, nuk janë piktura, nuk janë lodra në kompjuter, se mund ta bësh edhe me inteligjencë artificiale. Këto janë fabrika me gjithë sistemet e brendshme dhe ne besoj që kemi po bëjmë një investim të jashtëzakonshëm për dijen këtu në këtë vend, duke sjellë arkitektët e huaj, duke i dhënë mundësi arkitektëve të rinj shqiptar, siç është vajza këtu dhe të tjerë që janë në sallë, që të punojnë me ta. Dhe unë po ju them, në dekadën e ardhshme, falë këtij investimi, ne do kemi pa diskutim 1, 2, 3 emra shqiptar që do futen në rangun e atyre të mëdhenjve që vinë këtu dhe që do njihen në botë. Sepse është Tirana sot universiteti më i madh në qiell të hapur i arkitekturës në botë. Të gjithë këto studio lokale, gjithë ta të rinj që dalin nga shkolla ose që kanë praktika, që punojnë me Alejandro Aravenën, që punojnë me Steven Hollin, që punojnë me Carme Pigemin, me Toyo Iton e me Kengo Kumën, është fat për të shkuar, për të futur në studiot e tyre për të bërë një stazh, aplikojnë 1000 veta, marrin njërin, rri atje një muaj, dy muaj, tre muaj, e shef një herë, po e pa atë emrin e madh që është aty, edhe ikën. Kurse të jesh partneri lokal i tij, të rrish në Zoom me të, të vish këtu, të ulesh, të hash drek, të hash darkë me të, është një shkollë që nuk blihet. Në fund të ditës, dy gjëra ka për mua që duhet mbajt parasysh nga industria. E para, cilësia. Dhe e dyta, që duhet mbajt parasysh nga industria, përtej cilësisë projektit, është kostoja. Se është kollaj të thuash, po shkoj lart, po ngjitem. Po kalove 20 kate, fillon një lojë tjetër nga ana konstruktive, nga ana e kostos. Vajte mbi 30 është tjetër lojë komplet nga pikëpamja financiare. Nuk është dua kullën më të lartë në Europë. Okej, po atje lart ka komponentë të tjerë që këtu deri ke 20 katëshi nuk janë. Dhe këtu duhet, këtu jeni ju që e bëni këtë balancë, por kini parasysh një gjë tjetër që emrat, nëse arkitektët dhe kur arkitektët si këta i vën emrin gjës, godinës i rritet vlera për shumë vite, sepse do vi dikush më pas dhe do bëj një llogari për të blerë diçka dhe është ajo që tha Veniri. Aveniri atë kompleksin Kika e ka ndërtuar para vitesh të tëra dhe vazhdon sot ka kërkesa sepse është ndërtuar si duhet. Dhe të gjithë studiot që punojnë sot me këta arkitekt që janë këtu, janë në një studim pas universitar që do t'i çojë komplet në një nivel tjetër. Dhe do din, do din gjëra që s'kishin nga i mësonin ndryshe. Kështu që kjo e arkitektëve është diçka që vetëm mirë sjell. Ta marrim dhe një të fundit, oh, po pra, Bami, famshëm, po, demokrati tjetër. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje zoti kryeministër. Faleminderit Landi për ftesën. Ë Besnik Bami nga Bami Holding. Ë unë kam jam më i riu këtu për për sa i përket fushës ndërtimeve. Jam pothuajse në hapat e para, por aktualisht që flasim, kam një kompleks banimi në rrugën Jordan Misja, të lejen e kam marrë me Bashkinë e Tiranës para dy vitesh. Sot jam në katin një dhe aktualisht që flasim, me thënë drejtën, kam edhe 20 hyrje nga 180. Të gjitha janë të prenotume. Dy gjana kam për të theksu dhe për Landin. Them drejtën, shkaktari kryesor që kam hyrë në këtë, në këtë linjë është Landi. Pasi vi me, me një përfaqësues të familjes Bogdani, them që të kam sjell një njeri për të zhvilluar një pronë. Edhe u bo sebeb më, thot, më nxiti që unë ta vazhdoj këtë punë mbas 25 vitesh që jam në infrastrukturë. Dhe Landi u bo sebeb, sot që flasim, dhe më thonë, jam me 2-3 leje të aplikume që presim zbardhjen nga AZHT-ja dhe ndërkohë them që këto ditë me bashkëpunim me kompaninë e madhe Çelik, vazhdojmë edhe Barcelona Tower. Pothuajse jemi në përfundim të të gjithë detajeve dhe do vazhdojmë punën. Ë Dhe ajo që e dyta është që kam nga fusha e ndërtimeve është që hyrjen e parë çuditërisht, me thënë drejtën e kam shit në një i huj, një shqiptar amerikan dhe sot me pa në rrugë nuk e njoh, kam bo kontratën dhe me thënë drejtën m'u duk pak si si kështu si, si gjë e parealizueshme, po me ka nis lekët nga Amerika mbas 10 ditësh 223.000 e kam mandatin e parë, 223.000 euro dhe unë s'kisha nis gropën, se kisha fillu akoma, isha vetëm në rrethim. Kështu që ne kompanitë kemi ardhur duke u rritë edhe vetë sot na duket vetja sikur jemi në ëndërr sepse unë paktën flas me me, me gjithmonë me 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 veten them ka herë si kemi arritur me i xhiro 50 milion euro dhe me me goxha kapacitete sidomos në fushën e infrastrukturës dhe lajmi tjetër që Habite, pse habitesh? Fal, fal mbështetjes edhe të bankave, se kemi edhe dy përfaqësues të bankave të mëdha këtu, dhe fal mbështetjes të bankave dhe fal punës tonë 16 orë, 18 orë në ditë. Dhe ndërkohë dhe që ta mbyll, edhe po ta them me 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 plot bindjen sot aktualisht që flasim, ne kemi unë si kompani në krahun tjetër të rrugës po aplikoj formulën e asfaltit të modifikuar që nuk është hera e parë që aplikohet në Shqipëri, e, e përfitova nga aeroporti, që bëm aeroportin, pra, dhe sot autostrada po, bo, po bëhet me, me një asfalt të modifikuar dhe së shpejti, se mrena fundit mujt, ne autostradën e kemi të lirë, që mos na shani më për trafikun. Faleminderit gjithëve. Jo, unë un për vete nuk ju shaj për trafikun, megjithëse unë i respektoj, rri në radhë atje, po nuk shaj. Uh, se e di që për për t'u bë do duhet me duru. Uh, por uh, dy gjëra do shtoja në mbyllje. E para, ajo që ndodh me shitjet pa hap gropën, është që kur mbaron ndërtimi, ky shqiptaro-amerikani që e ka ble pa hap gropën, e shet dyfish. Edhe po ja fjalën përsëri mik zërit të ëmbël mikpritës që ta mbylli se shoh që ka përgatitur fjalim tjetër. Shumë shkurtimisht, faleminderit për takimin e sotëm, faleminderit për vizionin dhe ju ftojmë që ta mbyllim duke parë videon e projektit të Pajtoni Residence.